Vrasja e Kreshnik Beshirat një vit më parë është mbështjellë me mister për familjarët e tij, të cilët ngrenë dyshimin se ishtrat e gjetura në janar të këtij viti mund të mos i përkasin 36 vjeçarit. Në pritje të analizës shkencore të ADN-s dhe pa fakte konkrete, Donjet Beqiraj kërkon të di të vërtetën rreth fatit të vëllait të tij. Na fati kohor që ka kaluar edhe na deklarimet që janë publikuar pa patur fakte konkrete zyrtare, edhe me fuqinë tonë private kemi shpresa që vëllai im Kreshnik Beqiraj figuron akoma i zhdukur edhe në kërkim nga autoritetet shqiptare. Besojmë se është gjallë kohë. Familia Beqiraj i është drejtuar prokurorisë ku ka bërë denoncimin ndaj policisë për veprimet dhe hapat e ndjekura për zbardhjen e ngjarjes. Po, kemi bërë një denoncim, kemi bërë dhe një apel te prokuroria e përgjithshme, edhe kërkuam të zbardhet çështja, të bëhen gjithë analizat, gjitha kërkimet, edhe një herë në fillimi, se kemi bindjen që nuk janë të duhur sa i përket të gjithë këtij skenari dhe në ato që pam vetë. Edhe nuk është angazhuar kompletisht prokuroria e Fierit në këtë ngjarje, edhe të dimë dhe ne si familje të përcjellim vëllain tim Kreshnik Beqiraj në banesën e fundit. Nga burime pranë organit të akuzës, mësohet se është kryer ekspertiza mjekoligjore, prej nga është konkluduar se trupi i gjetur në fshatin Daullas është i seksit mashkull dhe që përkon me moshën e Kreshnik Beqirajt. Ndërkohë, prokuroria është në pritje të përgjigjes nga autoritetet gjermane për krahasimin e rezultateve të ADN-s. Për vrasjen e Kreshnik Beqirajt, policia arrestoi mikun e tij Albert Zekaj, të njohur në Belgjik, me të cilin ka ndarë që rane e shtëpisë në Fier ku jetonin të dy. Pas marrjes në pyetje, ai pranoi autorsinë e vrasjes, ndërsa kufomën e coptoi dhe valixhen me eshtra e hodhi në një kanal në fshatin Daullas, vendi ku u gjet. Por pavarësisht se ka pranuar autorsinë dhe ka treguar edhe vendin ku pretendon se ka hedhur trupin e Beqirajt, Albert Zekaj nuk ka treguar ende motivin pse e vrau shokun e tij. Të gjitha këto bëjnë që familjarët e Kreshnik Beqirajt të jenë mosbesues për gjithçka Zekaj ka treguar.